Po këtu tha që ne kemi realizuar, kemi bërë shëndetësinë jashtë toksore. Ku jashtë toksore? Pati një në spitalin e Lushnjës. Ke frikë të hysh e jo më të mjekohesh. Të del miu nga këmbët e mos dish nga të vesh. Ora ku jetoni ju? Ku jetoni? Në çfarë bote jetoni? Sot Lushnja në ditët më të varfra. A e dini ju se sa ka paguar një njeri për të kuruar? A e dini ju se sa ka paguar njëri për të ndjekur me infermier në shtëpi, sepse të gjithë kanë ndjekur regjimin shtëpiak, sepse u hapë që po shkove në Tiranë, kthehesh Mark i Val. Ja kjo ka ndodhur. Ja kjo ka ndodhur sepse nuk të vjen infermieri pa 50.000 lekë dita në shtëpi, dhe kosto për një të smur ka qenë 3 milion lekë. Kjo ndodh. Kjo ndodh me gjithë ju se thoni sporti, arsimi, kultura. Po cilë arsim, cilët shkolla? Ju thonë do bëjmë shkolla të reja, por nuk kemi nxënës. Fëmijët kanë ikur, kanë ikur gjithë në emigrim. Kjo është situata e sotme. Ju notoni në përëndra, notoni se këtu po vjen kometa Allej, po, kështu mendoni gjithë ju, se këtu po bëhet nami, ne jemi eksportuesit e parë në botë. Çfarë eksportuesit që jemi ne? Ne po të shprekni dhe po të shikoni se çfarë ndodh konkretisht me zotrinj, atëherë do të kuptoni se ju keni ndjet gjithë jetën në Tiranë dhe absolutisht nuk e njihni bazën. Thoni kemi bën peshkim, do jetë tarifa zero pa aksizë nafta. Po keni shembull e kënetës Karavastas. Shikoni shembullin para 8 vitesh, se sa paguhej në tatimet fitimi i jepte kjo kënetë. Kurse sot del me humbje. Tani ka dy gjëra. O ju keni ruani legët, ose peshku ka frika ju dhe ka ja ka fut vrapit. Dy gjera ka dhe kjo pjesë. Se s'ka u që tjetër. Ju thoni policia. Me këtë policia do ndisht një krimin ju. Me atë policin që mori leket dhe iku me vrap dhe s'kishe guxim dil të para kamera. Me atë fënë e sheshin dhe del natë. Me këta policin që nuk kanë pagur akoma lek të mishin dhe për dyqane. Me këta policin do ndisht një krimin ju. Po si ka mundësin, gjarim më të rënditësin Lushnje, vritët e plagosin 5 veta, të gjithë thikën drejtim për ditu përfshi dhe policinë. Qa bërë? Ja për zëtërin, në këtë farë dere gjejë kini qërë. Ndoshta, duke se këtu të flasëve fjalë mëdhaje, sepse kini sot ju thoni, o zëtërin, ne këpëndimojmë familjet në nevojë. Po, familje në nevoj me 37.000 lek për kraje, të vjetra këto. Asë një thesë mjëllë nuk blenë do të një familje me 37.000 lek. Ju thoni që do ndimojmë moshën e tretë. Po bëni një logaritë moshës tretë me 14.000 lek në muaj. Me satarja pensionim në qofë se ka dhe pension që është 10.000 lek në muaj. Pa logaritini, vetëm një bukmistre dhe një shishe kosë do 60.000 lek në muaj. Ja kjo është situata që ndodhë Shqipëria. Po dritat, po uj, po nevoja tjera bazika, ka të kanë të njërës? Shumë qeshë, sepse asë njeri për jush nuk me ndonë, dhe kurse si nuk gjykonë, di ka shkua ndërmëndje, se ka të gjëndje në shtëpit shqiptare. Po, ka. Ku miu, thynë kokën dhe nuk ju ndodhë do latë bukës se nuk ka. Nuk ka.